Lexim prej librit të Jeremisë profet. I dëgjoja shpifjet e shumëve, tmerr gjithkënd përreth. Paditni, le të padisin, të gjithë dashamirësit e mi, vëreni rënien time. Ndoshta do të lejoj të gënjehet, do të ngallënjejmë mbi të, atëherë do të ahmerremi. Por me mua është Zoti si trimi i trimavet, prandaj ata që më përndjekin do të rrëzohen e s'do të ngallënjejnë. Turpi do t'i mbulojë, se s'do t'ia dalin qëllimit. Marre e përhershme që më kurrë s'do të shlyhet. O Zot i ushtrive, ti o sprovës i të drejtit, që ia sheh veshkat e zemrës, bëj ta shoh ahmarren tënde mbi ta, sepse në dorë tënde e lashë çështjen time, e lashë çështjen time. Këndoni Zotit, lavdojeni Zotin që e çliroi shpirtin e të varfrit nga dora e keqbërësve.